Një nga 15 kandidatët që kanë shprehur interes për të qenë pjesë e garës për kryepolicin e ri të Shqipërisë është edhe Hajrullah Xhevini, dikur ishte efektiv policie i cili renditet si kandidat në listën e faqen zyrtare të Ministrisë së Brendshme. Aplikimi mësohet se është bërë me email, ndërkohë ky shtetas prej kohësh njihet si një TikToker që sulmon qeverinë dhe drejtuesit e policisë. Verën e këtij viti në muajin korrik, Hajrullah Xhevini ra në prangat e policisë së Tiranës pasi urinoi në derën e gjykatës së lartë dhe shantazhoi kryetarin Sokol Sadushi. Gjykata dha ndaj tij masën e sigurisë arrest në shtëpi duke akuzuar për veprat penale, kanosje për shkak të detyrës dhe prishje qetësisë publike. Edhe në një video të shpërndar disa orë më parë, ky shtetas thot nga Italia se garon për të qenë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Megjithatë, pas verifikimit paraprak, pritet të bëhet skualifikimi i tij menjëhershëm nga gara dhe të kërkohet arrestimi, sepse duke qenë se Hajrullah Xhevini ndodhet në shtetin italian aktualisht, ai ka thyer masën e sigurimit arrest në shtëpi dhënë nga gjykata e Tiranës. Gjithashtu ai akuzohet se ka kërcënuar edhe një gjykatës në Fier dhe në disa publikime në TikTok ka kërcënuar edhe ish drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, Muhammed Rumbullaku.